Besim Zekthi është një figurë e veçantë e vallëzimit popullor. Këtë figurë nuk e kam hasur në asnjë vend të botës. Ky artist u takon të gjithëve. Kështu u shpreh legjenda e baletit botror, Rudolf Nureyev, për një nga figurat më të ndritura të vendit tonë. Ndaj e varfër është gjithë, i lehtë është lapsi. I vogël është objektivi i kamerës për të përshkruar madhështinë e korifeut shqiptar. Të shtunën, ora 16:45, ndiqni dokumentarin Zekthi, me kamerën e Besnik Shimës, regjia dhe skenari Lesh Nikola, në televizionin shqiptar.